Sali Berisha zgjodhi ceremoninë e 60 vjetorit të lindjes së Azem Hajdarit për të ashpërsuar gjuhën ndaj ambasadorëve të akredituar në Tiranë, veçanërisht asaj amerikane, Jurikim. Përfaqësuesin e Shteteve të Bashkuara, kryetari i Partisë Demokratike, e cilësoi si të rësisht të korruptuar. Ata që vranë, ekzekutuan para sedis Partisë Demokratike Azem Hajdarin. Sot, ata që kontraktuan si vras me pagesë me Gonigalin. Sot, ata që kanë korruptuar ka me kokë ambasador, bëjnë gjithçka që ne të mos hymë në zgjedhje. Duke i dhanë vulen dhe logon, pengjeve, Edi Rama s'është i vetëm, a ju ndihmue aktivisht në mënyrën më shëmtuar nga ambasadorja Shteteve të Bashkuara Jurikim, e cila bëri çdo ndërhyrje në gjykata. Berisha shtoi se Partia Demokratike është opozitë e fuqishme, njësoj si atëherë kur u krijua. Edi Rama bashk me të korruptuarit e tjerë po bën gjithçka për të krijuar një pseudo opozitë. Azemi sot është më gjallë se kur. Një lloj si zgrihej mbi supet e studentëve me datën 9 dhjetor. Poshtë diktatura. Vrasjen e liderit të lëvizjes së dhjetorit Azem Hajdari, ngjarje e ndodhur në vitin 1998, Berisha e cilësoi hakmarrje primitive të atyre që u përmbysi pushtetin komunist.